Ju faleminderit. Si duket fati im është që çdo 30-31 vjet të vinë në Shqipëri. 39 që të kam ardhur me familje, 21 që të me këthy në Shqipëri pas 10 vjetëve në Kosovë, pasaj kam qenë iftuar të falëndëruar të Dhimitra në Gdosit dhe Piro Milkanit, të jem musafiri i Kino Studios 1972, prej 15 prilit dhe me 2 maj. E ta shtetë të i falëndëru zonjës Vera Grabocka, ja ku jam para jush. Mirë po nuk e kuptoj, qëfar gabimi këm ba, qëfar mëkati këm ba që e respektoj, që e meritoj, që ma nepni këtë respekt. A mos e ne rastësisht prej këtyne senave dhe gjuhëtën do një fjalë, jo fjali, në gjuhën Shqipe, jo, anglisht, italisht, romanisht, serbokratisht. Me këtë rast e përshëndes Ramadan Sokolin, i cili me 27 prill të 1972 në shkallën e tretë para para Hotel Daitit me dhuroi shiritin e magnetofonit me interpretimet e Aleksandr Mojsiut. Me këtë rast e përshëndes edhe i falendroj për librin 16 shekujt i cili fillon njihe vetë vehten. E njohta vetë vetën në për botë. Të e filluar nga shekulli 3, kompozitorët, nga inxhinjeri i viaduktit të parë në historinë të Evropës, i cili fotografia të cilit të gjendet në 20 shilingshin austriak, deri tek mjeshtrit të cilët e kanë ngritur pallatet dhe piacën San Marco në Venedik, dhe kërë vepre artistike në Taj Mahal. Mirë, por çka kemi bërë për vetë vejtë këtu, për ne? A mas kënë të gjuar për kemë fekmion në gjuar Shqipe, për shemë. Kjo shera parë që jam në këtë mënyrë, se gjithmonë kom qenë prapa edhe këtu egziston muri i 4 të simba sistemit i Stanislavskit. Dhe juve nuk ju shohë, se jam në botën e pjesës apo të filmit e tjere tjere. Si u qëjtë sonte kjo kërëmëtim, madhështorë? Dua më shumë Bekim Fëmiu. Jo. Si e pati titullin? Sepse dua më shumë Shqipërin. Jo. Si e pati titullin? Kush? Programin, përgjësi. Dua më shumë Shqipërin. Ofte mur gjak, ofte mur shkabe, ofen dë vater, onen e babe. Lagur me lët, djegur me flakë, flamur i madhë për vegjeli. Ta shmundëni, pasi në gjuhet 4 vërgjët e aplaudonin, që se ju kanë pëlqyër.